Pasi edhe Adela e vogël do donte që gjyshi i saj të ishte pjesë e korrit të ish djemve të lagjes. Por ja që ai nuk mund ngrupohet dot me tjerë, sepse me sa duket, i vogël ka qenë shumë i prapë. Dhe kjo nuk është vështirë të kuptohet edhe tani, sepse ai ende nuk i ka lënë prapësitë e tij. Për më tepër, ne do t'i dëgjojmë tani gjyshin dhe Adelen e vogël. I shoj. Vetëm alit ma trokun. Po qështë nuk e një pinokun, pinokun e kanë fikzim. Vërtet? A gjushi, po pse bëri Gjepeto prej druri ato? Po, Gjepeto pensioniste, sapi. Aha. Edhe me pensionin që merte Gjepeto i vënd drun. Tha, muat më vini drun, tha, po unë e mare gdhend. Po pse nuk bëri një bebe prej vërteti me grua në veta i? Grua vetë nuk prodhën dhe do të drasa, Adele, jo me... Masa ndaj e kështë gruan lesbrike. O gjyshi, qa do me thënë lesbrike? Rëtute, brezi shenjë të nëzuar, nga i gjondi këta lafi. Ti e the? Unë e thashtë, në rrugë e këtë gjuar. Ti e the? Brez me kulturë bulivardeske. O gjysh, kryqi të lutë e ma thuaj qa do me thënë. Kicha, ma kicha, qe i, kicha. Gjyshi të lutë e ma thuaj, qa do me thënë. Ma dele se... O që ma pe punë me qupë. Këshu i lesbrike i thonë nevrike. Do me thënë mami është lesbrike. Jo, t'ke qenë gjyshi, mami është nevrike, ta mam. Do me thënë është babi lesbrik. Babi, ju të shkingi urt për dy nëna. E gjyshi, po për servili gjithë kafem. Adila, ti apo duhet presë në i tjetër me autobus në par nga hëna unë? Unë jam o gjyshi. Qupe të flasi për binokune apo për problemet e racës të ndë? Racë krokodilash. O gjyshi, mos më fyel mua. Krokodil me fyel? Mos më fyel. Qa thome? Mos më fyel. O gjyshi. Po të shi, me që ja bëri Gjepeto unë dëm pinokut? Me gips. O? Po me dru, me qupë, me që ja bëri, me dru ja bëri. Po pse i rritej vetëm hunda ati, edhe nuk i rritej shin flokët për shumbull? I rritej hunda ati? Po? Se mua vetëm lesht më kanë gjellë në këtë mosh për të rritur. Ma su mërzit ke qenë gjyshi se dhe pinokut, do plaket një dit e do të ambulloj në hundën ka qupet. Qa do me thënë kjo? Do i rritën vetëm gjethet jo pema? Qa do me thënë kjo? Do i ngellet trungu ajsa është, po do i mbushet vetëm me lullje dhe me gjethet? O, gjyshi... Shupe nuk e pun tjetër ti? Pike zez, mu bere si gjalpi mas këpuce mu bere. Gjyshi, është ndryshe kjo shpreja. Adila, ka ndër një gjithë që nuk e ditit ke qenë gjyshi fëmi undër? Fëmi undër, ka që në binokun, tjesh jam një fëmi ndryshe, një fëmi që pjot për të gjitha dhe do t'i di që të gjitha, aja për shumë unë nuk di, që rase ka që në binokun, rasa, jo gjinor, më ka trove fare, u gjyshi, që gjinja ka që në binokun, se më për e lomë shumë për e gjinja femërore, apo gjinja ma shkudore? Me që frimet ke qenë. A shqipi nogu ka qenë rrasa gjinore. Do me thënë i e pinokut. E tu të e brezi shenjë të nëzorë. Se vjen turp, se vjen. A gjushi, të të bëjtë një pjotë e të lodhe. Se nuk i pëlqen të zanës kur i rritë e unda pinokut? Kushta? Pra të fletë gjithë lagja.
Kur i rrite i unda Pinokut, zana fillon të ishte vallën e patokut. O Gjyqi, që do me thëmë kjo? Me qupe. Që është shpreje frazologjike orve të vona? O Gjyqi, ti më gënjen. Ti më gënjen, sa jo i thoshte Pinokut, mos gënjen, se të rritet unda i thoshte. O? Po. E vërtet thua? Po, po gjusht laqë, jo shumë e vërtet. Kicho me kicho, kacha, vidëra, kicha. Pike zizë. O gjushi, të lutem, hajde luajmë Pinokrash. Të luajmë në Pinokrash? Po, po, unë të voj zanën lesbrike, ndërsa ti të bësh Pinokun. Të gënjeshe dhe të rritet hunda. Qupe, po ta kish një mundën si të Pinokut unë, ta kësha shuar në gënjeshtra gjushen, more vesh, more dhe. Zdo kisha në mlen njësh pa fut në klapa. O Gjyqi, po jemi në orën e matematikës, duke jemi në orën e pradhave, o Gjyq Laçi, se më për e lëmsh. Kicho, më kicho, për u që ka, pi kicho. Pike zet, ta thash njerë, po të kisha undën e Pinokut, Gjyqi, asë nuk loznja me ty, asë nuk dilja për peshka në nga liqeni, jo për ta edhë grepin majta, si për ta edhë djatas. Hajmë lera hatë në shimë. O Gjyqi, ku për ikon? Dhe i këti ndroj ujtë kanarinës. Kujdes, Gjyqi, kujdes, mos lëderën e gafazi thapur. Unë t'i apdeshë për të dome, qëpa, atë i këtë.